Të nderuar deputet, në këto dy dekada pune në institucionet e Kosovës, gjithnjë kam besuar se aleancat tona janë fuqia dhe përparësia jonë e madhe në çdo proces. Qytetarët tanë e din më së miri këtë, sepse e kam përjetuar e par vetë, se si pikrisht fuqia e këtyre aleancave të ndërtuar ambi vlerat e përbashkëta, e të ndërthurura me vullnetin e qytetarëve tanë e luftën çlirimtare, na shpëtuan jetrat, na bën të mundur lirin pas shumë sakrificash e na ndihmuan të ndërtojmë shtetin e ëndruar për brezat të tërë. Sot, në këtë adresim vjetor, në emër të qytetarëve të Republikës sonë, shpreh mirënjohje të thellë ndaj shteteve mike aleate të Kosovës, pa të cilat nuk do të ishim këtu ku jemi e me të cilat jam e sigurt që udhëtimi përpara do të shënohet me suksese të reja. Sot në veçanti dua të falenderoj aleatin ton strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të gjitha shtetet e tjera demokratike në Evropë e përtej. Prandaj edhe sot, kur sfidat që Kosova i ka përpara nuk po zvoglohen, Kosova duhet të vlerësoj e të fuqizoj më shumë se çdo herë tjetër aleancat e saj. Bashkëpunimi dhe bashkërendimi me ata që na qëndruan pranë në momentet më të rënda të historisë sonë nuk është as nënshtrim e as dobësi. Në fakt, është veprim në shërbim të shtetit. Shteti ynë i ka themelet e forta sepse qëndron mbi sakrificën e popullit ton, por edhe mbi partneritetet që i kemi ndërtuar. Këta partner luftuan krah për krah me popullin e Kosovës, edhe kur na kanosej shfarosja, edhe kur mbronim shtetin ton para e pas pavarësis, edhe kur shënonim sukses par suksesi në rrugtimin ton për fuqizimin e pozitës son ndërkombëtare. Natyrisht kjo nuk do të thotë që gjithnjë në çdo kohë do të pajtohemi, sepse mos pajtime ndonjëherë ka edhe brenda së njëjtës familje. Por të gjitha duhet t'i diskutojmë e t'i tejkalojmë me respekt reciprok e mbi të gjitha, duke mos lëkundur asnjëherë besimin. Rruga jonë përpara është e gjatë e aspak e lehtë. Por përkundër sfidave jam e sigurt që puna që po e bëjmë së bashku ditë pas dite së shpejti do të na udhëheqë drejt sukseseve të reja që do i shtojnë madhështim partneriteteve tona me vendet mike, e do i hapin Kosovës sonë të dashur kapituj të ri të arritjeve historike. Të nderuar deputet, të nderuar të pranishëm, përkundër vështirësive e sfidave të shumta gjatë këtij viti, falë angazhimit të institucioneve të sigurisë, zbatimi i ligjit në Kosovë është realizuar në mënyrë profesionale, efektive dhe efikase. Mbajtja e rendit të sigurisë publike, parandalimi dhe zbulimi i krimit, mbrojtja e drejtave të lirive të njeriut, si dhe trajtimi në mënyrë të barabartë të gjithë qytetarëve pa dallim, kanë dëshmuar për një shërbim policor me vlera më të larta, kompetent në gjitha aspektet, të besuar nga qytetarët, si dhe duke na bërë krenar me performancën. Prandaj mirëpres rritjen e vlerësimit për policinë e Kosovës, përderisa mbesme shpresën e muajit në vijim do të bëhet edhe shumë më shumë, sidomos për njësitë që vazhdimisht janë në mbrojtje të sovranitetit tonë, duke pasur parasysh rrezikshmërinë me të cilën përballen.